Është mesazh, po. Mesazhi pra, që shkruhet. Miri kujdes mikrofonin. Edhe foto është mesazh. Jo, no, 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 pse? Çfarë? Çfarë është foto? Jo, më plak. Mesazhi është i bukur fare. Sillu kështu si po sillesh tani. Se janë kalamoj që të shkruajnë. E kupton çfarë po them? Do me thonë që ajo fillimit si yne nuk ka lidhje. Ke ardhe vetja jote tu, këno, është tu bo që ku humor, tu lujt, tezës sa tezës, nuk ka rëndësi Big Brotheri, ka rëndësi vetja jote, o shok. Jo, unë s'kam marrë me fitu, kam marrë vetëm me kënaq. A, si u kënaqe, si ditë e para, tu bërtit, jo, plak, ka dhe të bërtitme, pa, si zotni, je bab kalamësh, nuk je nga rruga, që do shkosh te çunat nesër, ti thush, a kupton? Ku është ndryshimi mes teje dhe varianti do të shkoj takoj çunat kur dal. E peqaj bona me, peqaj thanë, o, jo, jo, më plak, jo. Si e nare lloj bru. Jo, jo, ti do shkosh te shtëpia. U kënaqe të keqin babi? Me babin tat? Po po të bërtasësh, të bësh ti, do të thotë babi unë kisha frikë kur të pasha shumë. Ta kam tregu histori me gocën time, o vlla. Po. Ne vlerësoj mirë. Po që nuk të flas i vlla unë, se s'flas për lojë, se për lojë do të them ik dil për jashtë, a kupton ç'po them? Sepse po solle, si si në fillim, edhe reagimet e njerëzve këtu brenda do t'i kesh ashtu, si të të përballoj ty më plak. Normalisht. Pra, për tani, kurse në momentin që sillesh but, edhe unë do sillem but, edhe do bëjmë atë humorin. Ngacmoj kjo, a, si shkoke me këtë ti, ama të...